Se na e dim se femra është një qenje që Zoti e ka kriju ndaj të cilës na duhet të kemi respekt të veçantë. Islami na mëson dhe na urdhnon që femra është një robresh e Zotit që është nën që duhet të jetë nën kujdesin e burrit. Jo rastësisht Zoti në surën në Kur'an ka përmend një kapitull dhe ka martuar me emrin Nisa. Jo rastësisht Zoti e përmend edhe Merjemën, domethënë nonën e Isa alayhis salam, dhe përmend sekuenca domethënë të veçanta me Merjemën dhe me gratë tjera të pejgamberit sallallahu alayhis salam, për të na tregu vlerën dhe rëndësinë që e ka femra. Mirë po, në këtë rast, për shembull, në këtë rast, kur njeriu respekton gruën e vet më shumë se sa nonën, e anashkalon nonën, kjo domethënë është një keq përdorim dhe një veprim i keq që nuk e pranon Islami. Ju dini shumë mirë se ardhja jon sebebi kryesor, shkaku kryesor është nona, nuk është dikush tjetër. Andaj edhe ndaj nonës domethënë kemi një obligim të theksuar dhe të veçantë në krahasim me prindin që është baba. Ashtu sikur se erdhi një njeri te pejgamberi dhe i tha, kujt i kam borx, kujt i kam hak pas Zotit edhe pejgamberit? Tha nona. Tha pastaj, tha nona. Pastaj tha nona e tha pastaj tha vjen baba. Domethënë tre obligime i kemi ndaj nonës, sepse nona i ka përjetuar gjitha vështirësitë me neve gjatë periudhës së shtatë xhanisë, pastaj si foshnjë derisa kemi filluar të vetëdijsohemi dhe të vinë në një shkallë të pjekurisë. Shkurt, hoxh, do të ndalu tek shenjat e mëdha të kiametit. A ka ndodhur ndonjëra prej tyre, në shenjë të mëdha? Jo, shenjat e mëdha ende s'ka ndodhur sepse nuk kanë përfunduar shenjat e vogla. Shfaqja e ujit në shkretir atje është shenjë vogël apo? Është prej shenjave të vogla, sikur se ka thonë pejgamberi sa, shkretirat do të rikthehen në gjelbrim. Në os. Domethënë në os. Ata kanë qenë gjelbrim, pastaj janë shëndrur në facir, dhe prej shenjave të kiametit, që është shenjë vogël, ata do të rikthehen. Domethënë ata nuk kanë qenë gjithmonë shkretira. Ata dikur kanë qenë, ka pas gjelbrim, prandaj edhe pejgamberi e ka potencuar, ka thënë se do të rikthehen në gjelbrim. Dhe kjo është një prej shenjave të kiametit. Kalojmë tek Arianiti. Arianit? Për këtë temë po, këta qef pak më ulidh, sepse është edhe një hadith që më ka intrigu dhe më ka shqu. Kureshtje është hadithi i Sunan Nabi Davud, numër 4294, i cili e përshkruan disa etapat të kësaj që sot njifën me gjuhë profesionale, geopolitika, apo për ngjarjeve të cilat ndodhin, i cili po e citoj pak këtu, thot Umranu Bejtul Mahdis, Harabu Jetrib. Harabu Jetrib është Medinë. Harabu Jetrib, Hurujë Melhama. Hurujë Melhama, Fithul Konstantinije. Fithul Konstantinije, Hurujë Dejjal. Çka do të thonë kjo? Në gjuhën shqipe kjo i bie ky hadith, thënie profetike e pejgamberit tonë të dashur, i cili e shpjegon etapat që kanë me ardhë deri te dalja e Mesias Rem apo Dejjallit. Po, është me shkëlqimin e Jerusalemit, Bejtul Maktis, do të hiezohet, do të bje ndikimi i Medinës së sotme. Me rënien e ndikimit apo shkëlqimit të Medinës së sotme, do të pushtohet Konstantinopolja. Po, Stambulli sotëm. Atëherë, nëse Stambulli i sotëm qenë ka Turqia, apo, në fakt, Turqia nuk është Stambulli i sotëm. Stambullin i sotëm e kontrolon mbretëria e bashkuar ende, përveç marveshjes së Lozanës të vitit 1923. Konkretisht, 24 korik, 1923, është nënshkru marveshja e Lozanës, ku ujrat rjedhse, kaluse, kontrolohen nga mbretëria e bashku. Pra, pritet pushtimi, sepse marveshja e Lozanës skadon me 24 korik të vitit 2023, që po vje ajo dit, dhe deri në atë dit nënkupton një loj pushtimi të Konstantinopolis. Pra, sot gryka e Bosforit, Dardanelit dhe deti Marmara
është nën kontrollin e mbretërisë së bashkuar dhe ky kontroll dhe taksat të cilat qarkullojnë ato tragete, të gjitha derdhen në arkën e mbretërisë bashkuar, njëjtën kohë edhe gryka e Gjibraltarit. Shkurt, a besoni në ordhin e dëgjollit dhe a besoni në dëgjollin, do më thonë, kështu në pamjen fizike? Pa tjetër se po. Ku gjindët, si pas juve? Nëse, me, si pas thonjëve profetike islame, se eskatologjia islame kështu e thot, edhe neve na kam mësu, ai gjindët në një ishull. Dhe në një ishull me ndikim. Dhe ai ishull me ndikim sot është mbretëria bashkuar, apo Anglia, që ndikimi i saj vetëm se ka fillu me USB me të madhe, e veç mas pas vdekjes e mbretreshës Elizabeth, dhe fuqia globale, ku gjindët dhe gjalli, ka qenë fuqia ushtarake dhe monetare. Në atë ko, mbretëria bashkuar, apo Anglia, mbretit George, e vitit 1550 diku, ka fillu shtrirjen e territoreve përmes flotave edhe funtës si vlerë monetare globale. Dhe me shtrirjen e saj, njëtën kohë ka pushtu edhe pjesë të ndryshme të kontinenteve. Me këto, nënkuptojmë se transferimi i pushtetit nga mbretëria e bashkuar ka ndodhë në pas luftës së parë botërore, ku edhe marveshja për Bretton Woods, ku ka fillu dollari amerikan të njihet si monedhë globale e transakcioneve financiare. Dhe Bretton Woods është pikë kthesa ku amerikanët e transferojnë pushtetin e dikurshëm të mbretërisë së bashkuar, ku gjindet sot që besojmë ne, dëgjalli, dhe ky transferim i pushtetit ushtarak amerikan, financiar amerikan dhe ndikimit politik nënkuptohet ajo me automatizëm, është duke e psu goditjen më të fuqishme tani gjatë presidentës Biden, dhe ky transferim sipas eskatologjisë islame pritet të transferohet në fazën e fundit të tij, sepse është një hadith i pejgamberit alayhis salam që thot me ardhin e dëgjallit në tokë, ai do të sundoj për 40 ditë. Një ditë sa një vit, një ditë sa një muaj, një ditë sa një javë dhe ditë të tjera si ditët e zakonshme. Pra, nëse